Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në Ju Can Cookit. Unë jam Melona, sot ju kam përgatitur 3 receta mëngjesi shumë të shijshme që mund t'ua përgatisni fëmijëve tuaj. E para është pancake, por pancake-ët kësaj radhe ua kam sjell në një formë tjetër duke i mbushur me banane. Pra, në miell nuk kemi hedhur bananet beti bluajn, por bananet I kemi brenda pancake-ut. Dalin shumë të shijshme të dashur miq sepse banania gjatë kohës që pancake-u skuqet në tigan, shkrihet dhe bëhet sikur janë të mbushura me mjalt. Ju sugjeroj ta provoni. Formula që mos ta harrojmë pancake-un asnjëherë është me 2 gota qumësht, 2 gota miell, 2 vezë. Pra, të tjerat nuk kanë rëndësi pasi janë kollaj, po mbajtet mend këtë nuk ka nevojë të shfletoni më libra që si ishte receta e pancake-ut. Si fillim të thatat do t'i përziejmë mënjan. Pra, 2 gota miell, 1 filxhan çaji sheqer, 1 puqer krip dhe 1 paket fryrës për ëmbëlsira I përziej mirë të gjitha bashkë në një tas. Të lëngshmet I përziej mënjan. Pra 2 vezë, dy gota qumësht, 3 lugë vaj ose gjalp, unë kam përdorur gjalp. Përziej mirë. Në këtë mënyrë vezët do të treten më mirë. Pra, vezët nuk është mirë t'i hedhim direkt në miell, por t'i tresim njëherë me qumësht, pastaj t'i shtojmë masën e përgatitur miellit. Pra, I bëjmë bashkë në enën e të thatave dhe I trazojmë mirë. Këtu të dashur miq mund të shtoni një paket vanilje ose pak lëkurë limoni për t'i dhënë aromë, siç veprojmë me kekun normal. Dhe përbërja është kështu të dashur miq siç duket në video. Receta e dytë është bukë me vezë. Bukë me vezë është shumë e thjeshtë dashur miq, thjesht do të rrahim vezën, do ta spërkasni me erëzat tuaja të preferuara ose dhe thjesht ashtu si është dhe do ta skuqni në tigan. Kjo është një recetë e vjetër me të cilën unë jam rritur me të, thjesht doja t'ua kujtoja. Kur përgatisni gjëra të thjeshta, si thjesht bukë me vezë apo thjesht vezë të ziera të dashur miq, është mirë
që pjatën ta mbushim dhe me asortimentet e tjera që kemi në frigorifer, sidomos nëse jeni me dietë, duke e mbushur pjatën plot, jepni dhe sinjal trurit që keni ngrënë mirë, që jeni ushqyer mirë dhe nuk do t'ju marrë uria. Kastravec, tomate, sigurisht që ulliri është një element i cili ju mban shumë ngopur. Nëse jeni me dietë nuk duhet që ta ndani nga pjata juaj e mëngjesit, sepse ju mban ngopur për një kohë të gjatë. Dhe receta e fundit, tost në tigan. Këtë recetë kam sjellë edhe herë tjetër, po e bashkangjis me këtë videon me receta mëngjesi, sepse fëmijët këtë lloj tosti e adhurojnë. Për këtë mëngjes do të na duhen feta buke. Mirë do të ishte t'i keni nga ato fetat e bukës që janë katrore, pasi po thiten më mirë njëra mbi tjetrën. Unë këtë lloj buke kisha dhe këtë përdora. Vezë, djathe kackavalli, proshute, sallam ose dhe pasterma. Unë kam përdorur pasterma dhe sallam, por ju mund të përdorni sipas shijeve personale çfarëdo që keni në shtëpi. Mund mos ta bëni hiç me sallam dhe pasterma, mund ta bëni dhe thjesht vetëm me djathe kackavalli. Dhe në këtë mënyrë është prapë shumë e ushqyeshme dhe e shijshme. Le të fillojmë nga puna. Në një enë thyejmë 2 vezë, i spërkasim me krip dhe i rrahim mirë. I derdhim në tigan dhe sipër vendosim fetën e bukës sa e njomim dhe e kthejmë në anën tjetër. Gjithashtu dhe fetën tjetër, po në këtë mënyrë, e njomim mbi vezë dhe e kthejmë në anën tjetër. E lëm që veza të mpikset dhe e kthejmë në anën tjetër bashkë me fetat e bukës që janë ngjyrë pak. Pasi e kthejmë në anën tjetër, i vendosim djathin kackavalli, proshute apo sallam sipas dëshirës, dhe i palosim anët mbi të. I palosim gjithashtu fetën tjetër të bukës përsipër dhe e mbajmë në tigan derisa e kërcanisim pak. Në këtë mënyrë edhe djathi kackavalli që ka brenda do të shkrijë, edhe buka do të skuqet mirë. Pra, pasi është kërcanisur pak njëra fetë e bukës, e kthejmë dhe në anën tjetër. E mbajmë pak dhe në këtë anë dhe e heqim. Kjo ishte pra të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Nëse po, mos harroni të jepni një like dhe të më shkruani në komentet më poshtë se cilat janë mëngjeset tuaja dhe a është i rëndësishëm vakti i mëngjesit për ju apo jo. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe miru të gjofshin.